u rikthyen nga tratamenti dy i lëm. Një duar drugitet fuqishme për publikun që është sot në sallë, një duar drugitet për veten tuaj. Dhe tani do t'jemi në një situatë burgu. Do t'njohim të burgosurit të cilët janë Juli, Albano, Visian dhe Egi. Ej, plak, ma kanë qep pak të vogël. Qa ere ma ka këtu mërë, plak? Qa ere? Era rëdhëp. Rëdhëpo, rëdhëpo. Vinë erë të bacionet, të thresin shion. Quna, jeni të burgosur dhe shumë në brik. Të merë një pjesë në një orë leksioni se si të kontroloni nervat. Qa problemi katër se s'po mërë vesh? Se di më lapë, se po vonohen ta më dhe. Kush mërë plak? Po këta këta tha këtu mblidhu një këtu, di gjohën. Po ishte kënga më mbleja mblidhu një këtu këtu që. Cubi, je instruktoria e kontrolit të nervave. Bëj më të mirën të ndë në këtë burg, pa të fatë. Po ti të këtë burgje? Po. Ta tregojnë dargun të. Si e një djema? Përshëndetje, ti e dhurata Krishtlindjeve? Jo. Nuk, jo. Nuk i thuhet ashtu. Ju lutem, zini vendet. Kur do? Zini vendet. Mos e ngres zërin po deshe. Djali. Djali. Është andemur. O djali. O debit. Ne zën vendet. Kur ulena? Kur ulena ne zën vendet. Atë se dimë ç'a jemi. Më falni, a mund të zini vendet tuaja, ju lutem? Këtu jam ke rradha 2 karika 13. Po të ulem unë këtu. Fal, o zonja, ç'a je ti tash? Ne nuk zëjmë nga i vend, ne presim të zëjmë vend në njëni, të zëjmë i qohë që të zëjmë vendin që të fillojmë sherin. Okay. Qa me bom burglarin a kam dënu 64 milion vjetë. Në regu, në regu, më falni. 64 milion vjetë. Një pjaj sa kam, se në që. Më falni, të prezentohem? A i kjo dy. Po, po ti... Unë jam Cubi, dhe kam ardhur... Po, kush pyti? Po. Po. Cubi, Lale. Më falni. Cubi, Lale. Cubi Lale. Kam ardhur që t'ju mësoj se si të nervozoheni sa më pak. Ke mamasita, ke Linda. Okej, ku do ulësh? Po prisja që të qoj ndoshta ky djali. O ti, mazlëm, qoj që. Qo andeti, o. Flisë që. Qo. Qorë, bu, më qo. Po t'palos të... Iga ne t'ule t'zonja. Faleminderit. Hajde rri këtu mrapënesh. Bajga. Më më thuj bajg mu se të varros atyre. Ty blu. Ha, se të bom mirë. Atëherë, mua më ka dërguar drejtori. Jam punojse sociale, edhe kam ardhur që bashk të kryojmë një lloj komunikimi. E mirë, që kuptoj... Urdhëro? Lë, kisha vete. Në regull, që unë të kuptoj nga se nervozojnë ju, edhe të përpichemi që ta bëjmë sa më pak... Po folje ka gjatë plak nga nervozojnë. Gjeri shkurt, shkurt. Në regull, shkurt. Në regull. Atër, ta identifikojmë çështjen, ta fillojmë nga fillimi. Atër, qëfar ju nervozojnë juve? Juli, ty të bezdis shoku i dhomës. Shiko. Visian, përjeshi dyti nuk jo, bëm për ty. Se më gjujtë të thash atë grijem. Çfarë të nervozon më shumë? Nuk nervozoj gjë e rëndësishme këtu. Po. Në burg. Është rëndësishme. Ç'është? Unë e kam fiksim që me qenë i pari zakonisht. Kur jam i pari jam qet, kur s'jam i pari s'jam i qet. Për shembull, shkova me pagu dritat para se të hysha në burg, edhe s'isha i pari, isha i treti. Pa pritur u bën i pari dhe më futën 78 vjet burg. Aha, kuptova, e kuptova. Edhe se të bote këte u fut me lefërinë, se një gjotë ata i toshin forse parë, edhe... Po, edhe këte... Pra, ju e keni problemin që gjithmonë... Po, dhe komi natë, prit. Kjute i qi ku shkuan ata dytë parët. Ku shkuan ata dytë parët? Dytë parët shkuan... Tokë, njëri ke në sharë, se... Kushtë të tjetër varrosën shpisës, kishtë të vend. Aha, shumë mirë.
ky mamaja e këtij lindi 2 djem, vajin e këtij të madh edhe këtë. Olsin. Ajo tash sot ka vetëm një djalë. Oh. Se lindja të parë. E kuptova. Olsin lini para meje. Ah, kuptova. Edhe i thash, o legend, se lini para, desha, thë. Ah, kuptova. Dhe është betuar që të vdesi i virgjër se zinë do të asnjërën që t'jetë kuj pari. Dhe, edhe një që e gjeta jo me para, tha, atë dit ishte me këte. Edhe sështë më të shi. E kuptova, e kuptova. Të shi. Po? Për pas kësaj, po? Ne kemi i gjo. Na ka dhonë urdhër drejtori që njonin këtu, këte zverdhjen. Atë zotrin, atë djalin, po? Të më këte që njënë si Adriano Celentano me verdhës. Dhe nuk e pregim dot. Edhe ky na streso. Nis me tregu histori aty në dumën e Gjunjon i tjetri. Ky flet 4 orë edhe na ka bicikleti, po se prekim dot. Aha, po po, kuptova. Shumë mirë. Kur jemi afër këtij e kom bezdisë, ma kalo ky se është shpejt, e kupton? Edhe vjet shpejt, po edhe është shpejt. Ai, okay, shumë mirë. Në rregull, e kuptova, pra shumë mirë. Atëherë vazhdojmë me njërin nga juve. Shumë mirë kush? Po un kam jam dënuar 79 vjet, si çe ka mirë kë? Jo, jo, shumë mirë, dhe më thënë e kuptova situatën shumë mirë, dhe më thënë... Kur e kuptos është mirë, kur e kuptos është keqë, jo, jo, se unë vuj. E kuptova, për ty është shumë keqë, por unë po them shumë mirë dhe vazhdojmë në situatën për tjetër. Për mua është keqë për ty që ka mirë, e? Jo, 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 jo... Do me dale para ti? Jo, zotri, jo, më vjen shumë keqë, jo, absolutisht jo. Se të gjdua unë e para? Jo, jo, them shumë keqë. Se më shumë për të arginafë, nuk kom problem për them. Po shumë mirë pra, atëherë... Po si që ka mirë, maj! Që të sohë mërë plak. Sa të shmirë që jo më të numë. O, Ilmi, por ishe sa kishte me të keqë, o burda që. Po pra se kisha fare me të keqë. Ilmi. Vazhdoj me juve. Vazhdoj, po urdo. Juve, qëfar ju nervozon pra? Një sekund, qëfar ju bezdis? Êshtë i dyti kyta shi, kyta shi ishi dyti. O plak, a i... Në lemër burt lutëm, nëse nuk do... Në lini mor ju lutëm. Më tregoni, do me thënë qëfar ju nervozon? Qëfar ju nervozon? Mua? Po. Ka diçka që juve ju bën që t'jeni agresiv? Po mor burt, qa kese? Atja them... Atja them... O ti shoqe... Urdra? Unë... Po? Këta më nervozojnë këta dy. Të më thonë, nervozon këj herë, se këj do të nervozoj pari. Po? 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 Dhe i pari që më nervozon je ti. Pse s'ma ke thonë, mërë plak? Ja, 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 ja se do t'a thot ani. Se qarë bënë këj, për plas buzët kur ha buk. A, oke. Edhe ha si shëtaz. Urdhëra? Urdhëra? Ha si shëtaz. Pra, e fut gjon goj... Si shtazë. Shtazë. E pas ka ën vënd tjetër. Shtazë. Ha, si shtazë. Po. Shiko tashi, kur ha ky, ja bo këshu. Edhe i bojnë cat bardha këtu anash. Me ta shpif. Kërtova. Po, a i tjetëri që thacë? Se ky, po ky është momo drama këtu, shire, mla qitet, mo, mla qitet, shiko, mla qitet, bo nervoz, te, ky më nervozo mu të ashi. Aha, kuptova, do me thënë këshu të këtani të nervozo. Dhe basaraj kur, dhefe mull, një mut, qatë bëj, qatë bëj. E kuptova, shumë mirë, e kuptova, shumë mirë, atër ju për jume. Vjeta mësë, po. Zdu t'ja shtoj vetës në i 100 vite aty në 130 viteve që kom. Jo, nuk duhet sa mbysni, jo, në asim mënyrë, duhet të ruani qëtësin. Zdo jetojmë sa Shqiponja. E drejt, në atë moment i duhet t'i thuash vetës të ndë jo, jo. O, lale, me fol me vete këtu të marrin të rafin, dhe që i ka i qmen. Si t'i thëm vetës jo, jo. Fakt. Si jo, është fakt. Mirë, në regu, shumë mirë, e kuptova, shumë mirë. Mund t'ulesh, shumë. Falenderit shumë. Juve? Inter. Më falë, Juve? Milan. Juve o Juventusi, pra ne i thotë kjo. A, ojsh, qiko. A, lesh. Ti se Juve si Juventusi, si ato të shkollë të valjetin. Jo, nuk i shikoj fare, pra ndaj. Atër, më tregoni dhe Juve, qëfar ju bënd që të nervozoheni? Që ju shtynë, pas taj që mos të duroni do... Mosu shetëso se, kur i bëhet pytja, e merë me vones. A, okej. Po presë. Unë kam disa arsye që më nervozojnë.
por që të më bëj vërtet me inat, do me thënë, të më bëj këshu, të më dali qumë si nënës, nga hunda, nga goja, nga syri, nga veshti, nga gurmazi. Arsyeja që më bën këshu, është këj kërm po të qileske. Është këj rëmbytje që jeton këtë. Po si mund të shash nga gjdo antar i familjes e mos të nëzhetë. Po si mund të gjesh të dusht i bësh të duash e nuk nëzhetë. Si mund të ruaj njeri u gjatë të cing shumë, Orxhan. Si mund të fusësh këmë në goj e të qesh i thot mersi, mersi, se që thot frëngjisht. A ka gjak, a s'ka gjak, more? Ore, merë veshti, dojë marrë dhe shqaj nga goja. Jo. E nuk reagon, morë, vla. Jo. Nuk reagon, morë, vla, nuk reagon. Ju lutem. Si të pisë qesh, morë, nuk reagon. Ju lutem. Unë me maman tënde kam bërë seks 3 herë. Ajo ma dhuron të, më thoshte, o, kilja i me mishit. Më knaqe. Ju lutem qetësoni, djema, ju lutem uluni. Pa fundja fundit edukatën e familjes të rëgonë mo. Djali, më falni, atër e kuptova shumë mirë situatën, atër juve nxeshit prej egit, pa. Edhe juve gjithashtu prej egit. Unë dhem nga juve... aji që nxef te që nxefin mu. Po pra, gjithë strumbullari i nxejes tuaj, do me thonë, është aji. Aji mërë është, aji plerë. Djali, ju lutem. Ata se dim me që jemi. Okej. Okay. Më falë, a mund të na tregosh ti tani, si ka mundësi që jeni kaq i qetë edhe ruani qetësin gjithë kohës? Egi, ti nuk e qënë gjithmonë kështu. Tregoj historinë tënde me qetësin që të karakterizon. Se fillon historinë. Jo, ju lutem, me qetësi, do filloj me qetësi. Jo, po ka i tabjat mudi, kështu që fillon me tregu i gjonare dhe dve veremi, në kuptonë. Mos më thuj me qetësi, mu lale, mos më thuj me qetësi, mu. Fol mër pis, mër, fol mër kërm, fol. Fol o mizerje, fol. Filoni, djali, filoni. Ka që... Ja, shënove ti, shënove një timër. Shënove një. Do dhe ti një aty. Ma shënove mu një. Vëve. Atërë, djali, të filloj me ty? Po, se spodingat janë njës, do më të, spodingat janë njës, po. Ka që... Nga fillimi. 96, ta? Dhe më thënë... Se gjashtam, 27 që konkuron nga klasa e 8, bëshku në vitë parë. Se ta shiesh me 9 vjeqare. Ne la kapi atërë, ka qenë 7 orë, javë 2. Festova ditë lindjen. Pas taj, deshin me më regjistrujnë e Ismaili, po isha pyrë fare, së bosha. Edhe më qënë lice pasaj. Ja, ma se ma caroj, mu. Pasaj, konkuron lice, se më thanë që... Djalit, lutëm, ec pak. Jo. Ec pak me historin. Ja, mirë. Në shtatore, lashtë nuk. Po, në shtatori, po vazhdoj me shtatorin. Djalit, lutem. Konkurova liceu, konkurova liceu se kisha vesh për muzikë. Po. Edhe... Te drama, djalit, përshëndrou pak te drama të lutem. E leti, vazhdoj, lej! Po se duhet e ecim pak. Se, në fakt, kanë qenë dhe kodë vështira, se ishte kodë lufta, atër e duke se në ashtyn. E fillu në liceu në tetor. Në tetor, më duke. Në tetor. Po, tetor. Konkuro. Pasaj, dola me shtesat, unë. Po? Futa me shtesat. Dhe, boshim, në thanë që vitën e parë do e keni ato kimin një vit, se është shkollë muzike. Jo, isha në vit dytu. O djali, edhe memoria, më kujto, po thjesht edhe memoria, se është çik stop. Kaloj këtë pjesën. Se dela gështira bën veten, kanë qenë, se është shumë shi tani. Kaloj pak këtë pjesën, ec pak. Oho, shit, se ula ka 2001-shim. Okej, 2001. Kokrona Akademi. Vazhdojmë. Për tromb, ma vun emrin Elçemi.
Elçemi, ma punë emri, Elçemi. Vazhdojmë. Po edhe erdhim fail dikë shtëpi që ke fituar, tha që dali pari atëherë. 2000, se kemi qenë matura 2000. Kam seriozisht. Edhe dola atëherë festumën, dhan ato shtëpis lek, dil me shokut, e ke pasur kështu. Ku e lash, më fal? Tek matura 2000 ecim, vazhdojmë. Fix fare. Ira e martë më duket, e martë. E martë, lutet edhe Juvia me Milanin. A futi Juvia. Që e më abet atër. Edhe... Se unë fillin, nuk është se... Pase... A, po fisha nga i gjena unë. Vien nga i gjena. Vien nga i gjena. Risha shpesh në duke lokali ka Albani, me Bert Lacen, me këto. Edhe... A qenë aty ka Albani, ishte qefë. Ecë edhe pak, edhe pak, o djali, ecë edhe pak, edhe pak, o djali, të lutem. Si lagje nuk si thuj. E qarkullon dhe më thënë, nuk... O djali, ecë edhe pak, të lutem, kalo e këtë skenë, ecë pak. Ecë pak, ecë, ecë, se na plasë, ecë, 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 o djali, ecë. E gjena, se të thashtë, nuk e matë. Ecë, more. Ecë.